banor. Në javën e parë tuaj brenda shtëpisë jam treguar shumë tolerant. Përkundër shkeljeve serioze të rregullave, ju privova vetëm nga disa lukse, si pishina e jacuzzi. Por ju nuk reflektuat, prandaj sonte më duhet të jem i ashpër. Sidomos ndaj 4 personave që kanë thyer rregullat serioze. Besfort, Mevlian, Xuxi dhe Rezi. Ju të katër shkoni automatikisht në nominim këtë javë. E njëjta mas, nëse jo më drastike, e pret këdo që nuk respekton rregullat e kësaj shtëpie.